Rrëzimi i avionit në Serbi. Ministria e Mbrojtjes zbardh ngjarjen ka të vdekur. Mediat serbe kanë raportuar se një avion ushtarak është rrëzuar në oborrin e një banese në afërsi të Loznicës. Ndërkohë, në një deklaratë, Ministria e Mbrojtjes së Serbisë njofton se avioni është një MiG-21. Në vend ngjarje kanë shkuar grupet e kërkim shpëtimit të forcave ajrore. Një pilot është konfirmuar i vdekur dhe po punohet përgjetja në pilotit tjetër. Ndërsa i plagosur nga kjo ngjarje rënd ka ngelur dhe pronari i shtëpisë ku ka rënë avioni, por ai ndodhet jashtë rrezikut për jetën.